Mirënjohje pafund, emocion dhe duartrokitje. Në Kanada ke ndjekur një herë. Në skenën e teatrit Pietro Marco u ngjitën mbrëmjes së premtes mjeshtrat e parodisë vlonjate. Afrima Galliu dhe Agron Hamo i dhuruan edhe njëherë publikut vlonjat, të qeshura e gëzim në shfaqen që përkon me 50 vjetorin e daljes së tyre në skenë. Shfaqen e jetës e quan Afrima Galliu interpretimin në skenë, ndërsa i është mirënjohës publikut që ka shumë i ka dashur. Si pas tia, ata janë gjithmonë 4, ndonë se prej vitesh skenën e ndanë tashmë vetëm me Agronin. Ne dhamë shpirtin sot këtu, dhe nëse e kuptojnë dhe pa tjetër ka kuptuar dhe spektatori, unë tani jam komplet kokë dhe këm uj në djesë. Me gjitha të javlente për faktin sepse spektatore e meriton. Emocion shumë i mathë, kjo për ne ishte shfaqja e jetës tonë dhe kishim ëndër ta realizonin dhe më në fund e realizonin, kjo ishte gjithë shumë e madhe. Por nuk është fjala vetëm për ne, sepse ne nuk jemi vetëm unë dhe Agronin, ne jemi të katër. Pavarësisht se Meti na shikon në lartë në qielli, po edhe Manja që nuk mundet të aktivizohet për arsye që dihet. Pra ne jemi të katër bashkë, nuk kemi për të ndarë derisa të jemi edhe unë dhe Agronin, do të bëhemi bashkë një ditë kur na vjen ne koha. Regjizori Haxhi Rama, një herë është bashkëpunëtori i tyre në vite, e quan shfaqjen si një jetëshkrim artistik të aktorëve. Kjo shfaqje ka fatin e mirë që të marri koncentratin e 200 e sa parodive që kanë bërë këto në vite. Janë mbledhur ato kokrat më të mira. Ka natyrisht një avantazh të jashtëzakonshëm talentin e tyre, që janë vokalisht shumë mirë, aktor shumë të mirë. Emocionet e forta të përjetuara shprehen çik të kulla, ndërsa vlerësojnë interpretimin e parodistëve. Shfaqja ishte jashtëzakonshme, shfaqja kishte një nivel të lartë artistik, tematik të mrekullueshëm, po sidomos niveli humorit i përzgjedhur me kujdes të madh, e interpretuar fizikisht shumë bukur, vokalisht shumë bukur, ishte një shfaqje përsosur. Jo, jam shumë emocionuar, po emocionuar për mirë. Ishte një triumf. Një triumf, ishte e mrekullueshme, nuk kam çfarë të them. Asnjë gjë vetëm fjalë të bukura. Jam kënaqur. Një shfaqje e kohës me të gjitha problemet. Të emocionuar spektatorët vlonjat shprehin mirënjohje për artistët e parodisë, që dhuruan gëzim dhe humor edhe në kohët më të vështira. Kur e mrekullueshme, ndodh një herë në kaq vite. Janë në fund të karrierës, por janë të rinj akoma. Do të vazhdojnë derisa të kem frymë. Faleminderit për gjithçka që kanë për qytetin dhe po japin akoma. Më pëlqeu shumë loja aktorëve, më pëlqeu gjithë atmosfera që sollën. Është shumë impresionuese se si arrin të mbajnë publikun e lidhur, megjithëse janë vetëm dy aktorë në skenë për një kohë gjatë, pa fushuar, pa u lodhur me humor, me elegancë gjithkohë. Me regji të Haxhi Ramës, muzikë të Artur Dhamos dhe skenografi të Drini Sheut, Rroft Parodia do të shfaqet edhe gjatë fundjavës në skenën e teatrit Pietro Marco.